Porpullin do donë pas renovimit. U bën një dekadë që nga dita kur u nda nga jeta ikona kinematografisë dhe teatrit shqiptar Faruk Begolli. Po e mbaroi në Borazan. Ka shumë fëmijë këtë anë. Begolli, i cili ka luetur në mbi 50 filma artistik të metrazhit të gjatë dhe të shkurtër, si dhe në 10 shfaqje teatri, u kujtua nga kolegët dhe bashkëpunëtorët në një takim të organizuar nga Qendra Kinematografike e Kosovës. Ky ishte një përkujtim më ndryshë nga se jemi mësuar të shohim njerëzit e filmit dhe teatrit. Ata u mblodhën në oborrin e klubit M dhe përkujtuan ikonën e filmit dhe teatrit përmes muzikës, ushqimit dhe pijeve, duke respektuar, siç thanë ata, dëshirën e Begollit që të pijet e të këndohet në vend se të vajtohet për të. Aktorja dhe regjisorja Melihate Qena, kolege e kamoçme e Begollit, me të pranishmit ndau disa kujtimet e bukura nga kaluara, ku gjithashtu lexoi pjesë të një poeme, të cilën Begolli e kishte recituar në vitet e 60-ta. Ka ndodhur shpesh që mas gjysës të natës, më ka tregu Begolli me cilën poezi ka konkuru në akademi. Ju thoshit, Gjek Londoni, pare, dashunia, pasioni, kret këto në krymi, keqit. E unë vetëm një e kam pa. Ju jeni Gjokonda, së cilën duhet me e grabit. Dhe e grabitën. Qikaq. Me paskon, Begollin kështon, a e knaqe. Momentet e bukura nga e kaluara me Faruk Begollin danë dhe i studentet e ti, aktoret Adrian Morina dhe Edona Reshitej. Dhe fjalimin do të majmë shumë të shkurt, se të gjithë e dijim karakterin e Begollit. Sa ma shkurt, sa ma shpet me ikë për skenës. Si të mos, në skenë kur kish mashkuj dhe ke, këta duhet sa ma shpet me largu, duhet ma arë femnat bukra në skenë. Kur organizohet diçka për profesorin tonë, Faruk Begollin, edhe në dalë, e marë mikrofonin dorë, këtë e dinë që ka me kënu kongën Djalin Më i Vasha. Për ata që se dinë, kjo është një kongë shumë e vjetër popullore, cilën ja kumbo një përponemën e kërkom qenë studente, e veç që dy strofa i majshë me, e që të strofën e fundit, që vazhdoj me e kënu gjithë mund, është propozimi fakit, qysh me vazhdu dhe qysh me përfundu. Djalin ju Më i Vasha, ma ka zonë rakia, Djalin ju Më i Vasha. Kjo ishte hera parë që Qendra Kinematografike e Kosovës organizoi diçka të tillë për të kujtuar një prej figurave më të rëndësishme të filmit dhe teatrit kosovar.